Yes. Atëre minderuara, kemi ardhur tek momenti që mua më pëlqen shumë. O zot, ku ti luan? Ti luan si fëmijë i vogël. Mbaroj, vdes. Kemi bullona, lapsa. Qa nuk kemi sot? Kemi nga këto që t'avë doktori ke goja. Për pa... Falemak të shofa, është e pasër është e i. Për pa bajame. Mos t'a vilë këto. Ta ndjerë gjuën? Jo, e me. Oke, oke, vita gajë. Dhe të shofëm për pak? Jo, jo. Oke. Jam totalisht pastra. A, u shërove? Oke, dhe gajë. Mikrofoni, mikrofoni, në Roza. Këto luket janë totalisht pastra dhe janë pastra. Atere, mindiruar, fillem me lojërat, fillem me të parën. Vajza, keni shkopa sa të doni dhe qunat. Se vetëm vajza, janë edhe qunat. Vajza dhe qunat, thash, keni shkopa sa të doni. Skuadra Gedi dhe skuadra Sajmi. Ki parasysh, ki parasysh të rim, pak sa më drejqit në kapin edhe violinat. Pak, bugur, majthas. Ky është një shkop. Po. Si që përshikoni, ky është një shkop. Në të vërtet, një shkop. Duke e vënd shkopi në gojë, po kujdes e ju bëhet ves pasaj. Zara. Do flasim dërkohë siç po fletim me shkopin gojë? Jo, mund të thuash një poezi. Mund të thuash një poezi. Mund të thuash më vonë. Anës Elbasanës. Poezi Anës Elbasanës? Nuk e këndova, po recitoj vetëm vargje. Një poezi dhe fillove Anës, domon ka dëgjoj. Ky njeri ka një vit që un punoj me të, këndon këngë vetëm për Elbasanin. Rozë çka ka Elbasanin? Elbasani. Është tetë më afër Tiranës. Kur këndon Kumria në Elbasan, Anës Elbasanës. Anës. Çfarë lidhje ke me Elbasanin? Kam i dashnore. E dia. Yes. Elbasani ja lidhi komën sa mirë kodrës. Edhe sa duhet të vëmë nga këto? 6 tila. 6 të? Sa mirë, ke marrë pjesë në cirkun e Tiranës? Sa mirë, ke marrë pjesë në cirkun e Tiranës? O sa mirë, a ke marrë pjesë në cirkun e Tiranës? O sa mirë. Yes! O, në je, ha. O, që ka? Sajmir, urdhëm tuaj. A ke marr pjesë në cirkun e Tiranës? Po, por nuk bëja këtë punë. Ti ke qenë në cirkun e Tiranës? Po, kam qenë. Ju thaftë dora kush e hapi derën e kafas. Tahir Baçova. A shoj nga ai xhani që më liroi. Tahir Baçova. Kujdes, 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 po si humni. Merr jaku, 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 jaku. Ja, brapa, Rosa. Ja, ja, ja. Kujdes se ti ku zari. Un kam qenë në cirkun e Tiranës ca muaj, por nuk bëja këto gjëra. Un isha i gamori që maja 5 veta, kurrit që boçin qe ftierët. Prandaj ika se më tha babai, biro. Ka pas një gomar ciku i Tiranës, do se dia? Po po. Ka pas Arusha Mira, gomarin e plotë. Arusha Mira, gomari i Sajmir. E stop. Jo, jo, të gjashta. Veja ti në gjashta, një nga një zemra. Afro ti e para, filloj me vajza me njëri zar Rozi nuk pret. Rozi nuk. Roza e vërtet, po. Atëra. Lëri në tokë. Po jo, një nga një do një nga një do ti bëni vajza, ja ku i ke këtu, do ti marrësh vetë. Po sigurisht që është e vështirë. I lojrat e Sajmir janë gjithë të vështira. E po tani 60 sekonda ke ko. Ju nuk e dini, po këto lojra e përdor Instituti i Fizikës në Michigan për studentët. Të proponoj që ta mbash shkopin drejt dhe horizontalisht, mos e lëviz kështu. Se po lëvizi kështu nuk urdh. Të proponoj. Po se të propozoj do duket lojra universiteti. Kish të propozoj. Mirë. Jepi, të propononj thash. Të proponoj. 1 2 3. Rozak. Më fal. Filloj koha, filloj koha. Më fal. Hesh. Roza, kur do jesh e lirë të të proponoj edhe unë? Mos e bëj për qeshur. Ço bëmi ne? Bajtaja. Opa, skaqje, skaqje, keko, fillon nga e para. Keko, Roza, keko. Mbaj në dorë, skaqje. Jepi, hajde. Ja, se keko, keko, keko dhe gjysmën. Prit. 20. Mbaroj. Jo, mbaroj, buri, mbaroj. E ke për 20 sekonda. Ja, ja, mbaroj. Stop. Dalo, ajsi. Ajsi. Stop, po. Bugur. E bëri për 20 sekonda. Që nëci ka, brënda një minutin, mjaft ta bësh njerë dhe për qunat e një të gjë. Pa. Jebi. Sa i mirë më ndoj se më rjetoj një përqafim nga ty, duke që se ne të dy kemi nja 2 muaj që nuk flasim bashkë. O shpirti im, o zemra ime, ma në fund në folëm, aleluja! Ajde. O Roza, po pse fole me Roz? Ky me 2 muaj që qatë bërit, kishe prit e një 6 muaj dhe kështë ti qatë bërit. Ajde, zemra, mos më lërgo mas emisionit. Gati, koha, 60 sekonda. 1, 2, Ky është racioni 2 muajve që s'lasim bashkë. Okay. Ai si afro, pak që po të bije mbushja dhe mballës se kemi këtu sipër faktën. Aha.
Ai si, shpëndyrja troza, karikohemi non me gojë dhe të shkopi. Jo, jo, nuk qojtë, apo me qesh. Shrëngoje me dhëmë fort. Êshtë kapiteni skuadrës tuaj. Shrëngoje me dhëmë fort, kujdes, bravo. Pse dridhesh, mos u dridh. Shrëngoje me dhëmë, jo me bus të buta, me dhëmë të fort, moj ai si. O, ty të hëngër një, edhe njërë. Ai si nuk ka dhëmë të fort. Shrëngoje me dhëmë fort. Bashkoj dhëmët një njëra tjetën dhe kafshoje. Nuk ka dhëmë të fort, a ka vetëm kërce. O, përëndi, kjo nuk shef më duket. Keko, keko, kujdes, përqëndro. Kjeci në salë, kjeci në salë. Po sigurisht, po sigurisht, ja. Do heshtim të tërë. Kujdes, a shef nga sytë mi gotë që i ke vonë? Aj si i ke vonë shtërëmbër. Kujdes, kujdes, keko! Jo, të thash kam folin e për koridore, po zdo një klasës. Dikjo, e ngrejt e pesh ngritja, jo, nuk quat. Duhet të mbash 2 sekonda dhe shikon jurin. Bje gongu dhe elqon peshën, dakord. Largojemi me përbuzje dhe të luajnë djemët. Shumë ki, që shte pa drejt. Ti një toz? Oke. Dikjo. 60 sekonda keni ko, filoni. Edhe pse unë e ti nuk flasim, ka 2 muajnë e për koridore, s'ka me më të ngrejt hopa si që ngritje kërozën. Stabël, stoik, mos u dridh, mos u dridh. Shtrëngoja. Po pra po fituat ju. Rozi Lere, të lutem, Lere se nuk ka për ta bër. Ai djalë vuan nga Parkinsoni ka vite. Shtrëngoje. Ai vuan nga Parkinsoni, shef si Lere djalë flasi tash. Lere djalë. Më thuaj një fjalë, më thuaj një poezi ndërko. Lere. Më thuaj më një poezi. Bravo, mos më. Lere ra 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 ra. Bravo. Iku kë. O. Ah, më duhet ta madhe bak. Mbajti pra, mbajti. Hajde mbajti dhe hajsi. Dijo. Më falë jere me kokë ti tavolinës kur qove? Jo, oke, dakor, bukur. Dijo, më falë. Stop koha, fillojmë për tjetërën. Stop, ke zjedhur lugën e gabuar, ke zjedh jeshile. Se që ka? Qila është gjyra jote preferuar? Ju. Prit, shivi që këta, si t'janë bërë buzët. Oke. Janë bërë me blu. Oke. Ecim koha. Nati. Qaj, nati. Hajt. Po vune, dijo, 6 i vë, po vune 12 i e nona. Oke, 3, 2, 1, prit, prit, filloj koha. Koa, jepi. Oke, këj kam pështypje vajta që do t'a humbi. Kam një bindje të brëndshme, nuk e di pse më buron. Pështypje nga buar, djali që ka statu. Djali që ka si murator nga Golloborda. Të morë që atë kegjen, vej peju nënë se t'ka ikë muri shtremët. Skagjë, keko, keko, skagjë. Vej spangon, o spanga. Vëtëm shtërngo dhëmbët. Shtërngo dhëmbët dhe pjesën e shtërngohut i gjithi gjithë. Praktikisht boje zekirë. Sa i ftohtë është, më përqenë ftohtësia e ti. Kirurg, është kirurg. Iku shtremët, zonja. Zonja, është një, është një. Ke ikin shtremët, duket. Edhe një, ke... Edhe një... E, shtatë, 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 shtatë! Edhe një. Jete! Jete! Bravo, bravo, bravo. Kame, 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 kame. Po ta shiko, mos i kthe violinës pjesën të në më të bugur. Po ta vjeni të re. Ne ishi më të shkafta? Ju jeni më të bugra, për më të shkafta jo. Ju knaqet ke gjashta. Më të bugra po, mjep mua zarët. Ju knaqet ke gjashta, ka dhe më shumë se gjashta. Se luan quni kur ikin shpith, po pëse smiso dhe mua ato lodra që i luet rati e këtë dita. Qa do përnë dashi gjagji sajme? Dashi gjagji, kemi një loj tjetër, prap. Me bulona. Me bulona, po. Qa do bëj me bulonat? I, me bulonat. I kapi që i kapi bulonat këtu, urdo. Jo, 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 jo! I! Na duhet pjata minon. O, më falj. Pjata! Pjata! Na duhet pjata! A, pjata! Po, pse kjo qa është? Ja, se iku Tamari. Se kjo është pjata? Po! Se ku më thot mami haje pjatën? Haje qka në pjatë. Edhe... Pi, qka në shishe? Oke. Më falj, a fola Shqip? Nuk është ashtu shpreja, ka njërës të pa, do e thoja unë.
Lëre aty. Vajza e dia, më ndihni më dia. Shpreha është haç kapjata. Se vazhdo se do ta marrim për ters. E pra, edhe ashtu çka gota. Atëra. Merre pak violinën që të demonstroj lojën. Fusni lapsin këtu dhe leni vidën këtu. Fusni lapsin këtu dhe i gjeni këndin, leni vidën tjetër këtu. Fusni lapsin këtu, 6 vida minimalisht për 10 sekonda i bie. Sa i mirë. Okej. Sa i mirë. Do të thotë për 6 sekonda 10 për një sa i mirë. Thuaj. Sa i mirë. O fol. Shiko pak gjendë. Më thuaj. Çka ha? Po çka kjo sa i mirë? Je bërë si Bob ndërtuesi o burri do. Po çka? Çka ka? Se nuk është lojë e bukur? Është. Po nuk është lojë e bukur? Po sillini Sillini një kapele të verdhë Bob ndërtuesit. Vetëm ndërton me bullona me gjëra. Po ç'ke më ç'ka bëjmë non? Po ka iPad, ka celular, ka Android, ka ç'a duhet për ç'ke me bullona? Shpërnde, brezikom. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Të nisi Ajsi. Imagjinoni që diku nëpër Tiranë është një mekanik që kërkon bullonat e tij. Ajsi. Je gati? E kuptove lojën? Prit fill e pa koha. Apo, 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 shive kazije, bëhe prof, shive kazije, a, shu bravo, bugur. 3, 2, 1, fort, Ajsi. Ajsi. Kujdes, se ke kosa të duash, mjafton të vesh 6 copë, ke kosa të duash. Po ne që mund dhëmë edhe 12-13. Vazhdoni ju sa doni, bravo, vej drejt, bravo, ke kosa të duash, e? Ashtu. Edhe shumë kohë nuk e do me thënë, kupton se ti... Oke, okay, bravo, mos i luajmë, po ndetë, ndetë, se ka ngurgja si përfaqe. Ajsi. Okej, okay, kujdes, bravo. Është e prishur, është e prishur me një tjetër. Okej, okay, okej, okay, s'ka problem. 2, 4, 5 e fundit, tu dhe 10, me në rjush. E fash, e tia, e tia që aty në moment e fundit për e të meshme. Që bomi non, si ka mund ti. Do hash dru, do hash dru. Po, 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 po. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, De, një... Sëpi. Pes. Ajsi vuri pes. Dhe radhën e ka Mademoiselle Rozo. Unë dhe me bëjmë si të radha qumshtë, një qun, një qun, një gocë. E i policë. Po. Një djalë, një vajzë, një djalë edhe polici. Po. Po unë kapteri policisë. Hajde, Vi, unë, a? Hajde. Okej, kërkoj ndjes për paraqitjen e thonjve të mija, mami të lutëm dro kanali në këto momente. Se nuk i ka par mami akoma thonjë dhe tu? Se, më falë si i ke thonjë, i ke shumë bukur. I ke normal. A ka më ti i dojë kështu si shqiponjë. Jo normal. A i do kështu si shqiponjë. I keni për tu kapë në... Po, filloj, filloj koha. Yes, 3, 2, 1. O gendo, hajde këtu, hajde, hajde shofësh i gjohë. I ka dalë kjo beqi po shtavolinës. Rozo boj, eh? Pak të kemi një. Tre. Tre, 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 tre. Keko, keko sa të duash, kujdes, keko sa të duash. Tre. Tre, katër, kuatro, tre, kuatro. E dim, që të 30 ora. Të prish ekulibri ka pilja, prandaj. Hamit. Keko, e sa ka? Edhe një veç kaj? Ate, pisë. E fundit, doje të faktën, doje. Pisë. Po jo me fundit, mund bërë sa doj. Jo, jo, gjash janë, gjithë. Dërgohë për kujtës këtë avolina! Yeah! America! Okej. Okay. Se që kam një parandjen që djemë të zobe në sjerë? Se që kam një parandjen që duhet të të marrë në kopa të anje të të pikë? Mosu shëtë, po, hajde këtu para, më mbaj. Një, dy, tre. Dëgjo, më falë, e ke idejnë që të ndodhë në qofë se ti ngërë sa i mjenë? E di, do më rafi gruja vetë. Dëgjo në vetëm një krëp, dëgjo, disi dëgjo, dëgjo, një krëp, edhe del me vrap të kërkosh der hale. Që të varesh. Hajde. Ti mos u shqetëso. Çuna, se kemi Bob ndërtuesin këtej nga ana tjetër që vot 8-9 vjet. Okej. Okay. Jemi gati koha 3, 2, 1. Start. Kanë gjetë të bëjë nga pas të tengon.
Po se nga cmo, më lere djallin. Jo, thash më s'ka lek me vete. Lere djallin. Më pëlqen metoda jote. Më pëlqen metoda jote. Se po sikur po që nismi non po vet. Lere djallin. Lere djallin. Marigoja po që nis flamurin. Lere djallin të qetë, s'është. Djallin do na sfidoje dhe do ve 8 ose 9, jam i sigurt. Lereni mos e ngacmoni djalin. Djalin s'ju ngacmoi juve. O, çuna po juve ju shprish kompjuterin që filloi kjo kënga gjithmonë up and down. Edhe një herë, edhe një herë, s'e bëj se ke kok, ke kok. Ke kok, ke kok 24 sekonda. Ue, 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 ue. Jo, s'po ta prek tavolinën, sigurisht. Sa të vuri ajsi? Gjash, gjash. 5. Jo, jo, fitusja vuri me 6 minon, një fituse ajsi kemi. Ajsi 5. Pa një fituse është, nuk ka... Paroj! Paroj, paroj, paroj. Nuk ishte... 5. Po jo, për 5 ajt, nuk ishte në kokë, që në cika kjo, iqku. Pse si ishte në kokë 5? Ajsi 5, kjo 5. Ora, fitusi është me 6 minon, në një kemi bo vetëm. Po pritë mos e kemi bom dërtusin. Po bo e pra, të barazojmë shumë shumë. Ne fitore në kemi në gjithë bajta. Ajde bëjmë një shëtitje nga bloku. O me kështë dini ke bloku, jo, që ta jini me Terezi i pra. Bili të bloku se pagun sa i miri. Ne dalim pa me shkë të bloku. Hajde. Ata se the pa, ata më bënë një angu nui. Jo, ne të bloku, për të shkuar të bloku, duham x6 ta sa i miri. Rizë e më rënkom të akoti me x6. Ja, kështu përfundoj gjitha gocat të blokut pas taj. Pra ndaj nuk duhet që një x6. Ti fusim në i birë dhe quna. A më jepi vazhdo loja. Koa, 3, 2, e up and down. Up and down. Koa, jepi. Qarë quni këmë? Qarë djathi këmë? Ke bërë e qarë djathi që djali? Qëke, për ti se pohënë më në? Jo, më jo, që është tjesh... Ajë si lërgoni se thëmë pasaj që në transmituat energji negative, e këtë i gjonë. Qekën dobet, përfundimi shunat. Mosë më zito, ke ko sa të duash. Ka të bëjmë i qëndisin, djali. Ke qëndisur i vogël? Jo, vetëm qendro ke bërë. Djali që nga i që ndërton gjithë të qarqet e raketës... Djali vetëm kishte shkepër. Wow. Wow, wow, wow. Super. Mosu nxito, mosu nxito. Mosu nxito. Ska problem, një me një është gjitha kjo situatë. Mosu nxito, digjo. Kafshata e madhe të ngellë në fytë. Por anë to digjesh, e? Jo, le, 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 por anë digjesh. Oke. Një... Me një, një me një. Dhe pëse një me një? Një rozi e vërtet, rëzana dhe një ju. Një me një kjo loj. Po vuri tetë mo. E, ujë, po të shi. Ja, më quet. Si su quga. Sa do të vazhdoj loj? Zonja dhe zotërin, kam derin të paraqes një loj tjatër. Këtu merë pjesë ekipin tërë bashkë. Mjepë se dhe këto i do quni. Si i shef pasaj në televizor të do babi. I do quni, luan t'i ha natën pa quni. So quni pasaj, babi pëse nuk misodhe ato lore që kisha t'i agoni. Bugur, atër e vajza është kjo. Ti i ke një kapeles, besoj, do ndimosh ajsin. Ajsin, do majt pjatën këtu. Të lutë, jo, jo. Meri këto se na i merë quni, sa i mirit. Na duhe në këtu, na duhe në këtu. Minimalisht 4 nga këto copat, kubat që janë këto. Po? Do e t'i vesh. E po, Rozi, takat mirë i gata. Të duket vetë aty ma i gjatë se Roza? Shpirtin, kafshata, kafshata, bërë, Roza. Atere, ja, kjo është. Ajë si provot në vizës dhe dhe ndjesht që do të stofet syri poshtë. Pas kanë këshu gjëra është brënda, se një. Po pra. E ke vënëre? Mi do dhe këto që unë i pastaj. është e pa mundur, është loj e pa mundur. Do në basin parë se të filojmë, është me. A ka mundësi të mbini një koplast mod për kje goja? Nuk ka mundësi. Aj, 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 Puerto Rico. Këto që ndrojnë, ja. Aj, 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 Puerto Rico. Ja, kaqë, katër. Fillojmë, fillojmë. Stamajnana, la nina. Komandante, Che Guevara. Jo, shokrim, aji e ka. Mund të apetë dhe shumë, mund të apetë dhe shumë. Edi Rama. O, Edi Rama, falë, po. Mund të ullet dhe në gjullë. Po, qiko, ju mësë urë një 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 qëna se do vriteni. Hajde, Rozo, dila në nga kubat që të kesh gati, kolaj. Asta siempre, komandante. Ajsi, si e me tensionin? Shqyqyr zotit. Hajde, koa, gati, 3, 2, 1, jepi. Vej mirë në kulibër, mundohet shovësh majtas, djatas, ku e dunë, qëndrën. 4, 4, 4.
Jo, jo, ve një nga një, ve një nga një, qove shëtrin e kulibër ajo. Prandaj thash, gjej e kulibër, mund dojt pak më shtremët, pak më majtas, pak më djathas. Oke, okay. jo, nuk i kënë qëndër, oke. Okay. Lere, tash i veja të sipër duke... E, që! Jepi, me të rezi. Jo, shpastoj pak më nga ty atë kubin e fundit, vetëm kubin e fundit pak më nga ty. I dhe shumë. Keko, s'ka problem. Jo, duhet t'i gjesh ashtë që shiko pjatën. Iqi dytë fundit, vere njerë. Iqi dytë fundit si për. Dhe e në gulibra të poshtë. Keko, më sunë qito. Dhe e në gulibra të treja. A i para dhe e në gulibra të treja. Oke. Okay. A i fundit e si... Atëherë. Okej. Okay. Kemi të drejtë të zgjidhim tullat tona apo jo? Mi nona i mori këto të shi zgjidhë. Këtë doni zgjidhni. Jo, nuk i duam këto. Jo. Oh, është ky. Hajde, gati çuna. Kush e ka kokën në shesht? Jemi. Ti jo se i ke. Ulu. Hajde, bravo. Hajde. Shpejto. 3. Gati koha. 3. Një sekond. Masill pak atë çekiçin e vogël që Ok. 3, 2, 1, koha, stop! Oh, prit mërë djarë, cilë, hajde, jepi! Leri se i mërë vetës, Leri. Mos lëviz të lutë, mos lëviz. Bravo, mos qesh. Nu do të dali në i femrë, mos lëviz. Një nga një, zemra, letrin në kuli për një nga një, ato. Bigjo. Ta provojnë dhe me njërë me ato. Më falë. Nuk është avantazh i djalit që i vuri, është avantazh i djalit që e ka kokën pllaj. Jo, më duhet të kishte me majë, nuk mund ta përdornim. Më jepni edhe ato mish kupa se i do çuni. Igon pra rregull, marrun lërat sot. A u knoqën i çik jo fare, normal. I morë gjitha gjërat për çunin? Po. Un po i çej kët pjatën, bëj fresk. Mjepse, do çuni. Na. Ni i kërko çuni gjitha çashë. Okay. Je që i mërë dhe në i kamera manqoja që mundës. Da bugër. Falë. Qa ka, publicitete? Pa, ajë si thua je. Jo, o, i sekund. Si thu ti publicitet, ndërkoj që i ka fitu skuadra këtë janë zenelajt. O, po, arova, publicitet pra, jo, arova. Stop. Okay. Të dashur shok. A. Më falë. Të dashur spektatorë. Pas vitesh e vitesh për pjekje të mundimshme, rahi e konkurentësh, skena pra pas skena, kurthe, intriga. Ma kap që ka të... Me të drejtën e të madhit zot, skuadra ime sot nuk e di çpati, fitoj. Nuk e di a do vim gjallë nesër në agon. Por, ne fituam. Ju takzoni fitoren, e hongë shishnosh me shok. Bravo. Shkoputemi vetëm për pak. Në qose në vazhdim, unë dhe ky nuk do dalim. Ka që jemi duke seruar një ma betonin fund-fundit, ose... Publicitet kemi edhe pas pak të i dita 7 në Agon Channel.